Dal, qem, qem se prej këtu i të jeci. Ah, s'je mirë, vallaj. Vallaj, s'je mirë. Doktor, ashtu, a? Ah, ah, vallaj, ah, vallaj. Vallaj, e kom dit, e kom dit që funi qështu ka mi ardhë. Për nonën e nonës. Ah, ah, ah. Mos mos u mos u anko, të lutem. Mirë. Mos u anko, nuk po të tham ty qështu qysh po ma mu. Ah, no. Jo, no, s'ma zi. Ah, no. Dëgjom, veç shkoj pi marr, ah. po po shkoj pi marr analizat. Qysh doktor dëgjom, unë po i vesh vje marr kesh ti dëgjom. Ah. Ani, shiqom. Shiqom. Analizat po shkoj pi marr edhe vi t'kontrolloj. Pusho tash vjen motra, mos tani. A motrën e. Ah. Ah. Motër! Ah, s'jam keq. Kalo tek pacienti! Ah, s'jam keq. Ah. Ah. Ah, no. Ah, no. Ah. A të vraftë, zoti, të vraftë. Të vraftë, zoti, të vraftë. Zoti, të vraftë. Se pëm, e që e kum nënçmu mëthë që ta kum këthyë. A në plazh, a ku je nise, e që tonë të drejtë, që tonë. Jo, në spital jam, pse? Spital jam? Tani për vjetë shmanin, për nesër vjen shtrahat një mashkull, valla dish për temperature, ati deri këtë, ah, naun. Ah, naun. Ah, ah. A ki me shku naj darsëm që i kem, a qa, qka pi më re? Por, mot, shoqja martohet me 17 shkurt e kom me shku. 17? So? Shkurt. O, të hongë dhe 17 shkurt 2017 e sa? Oh, nona jem! Oj, Safi! E prita luftën e Hansit! Nuk din tjetër sen, o diqa, o diqa. E diqa, diqa, se këty, këty si në ardhë në bazen! Këty veç me deki në ardhë, për e zotit e vra! Ah, naun! Ah, naun! Ah, naun! Ah, Ah, shyqyr ti ka kesh ndash të kup. Ah, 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 pse s'pe hapni sallën andulimi? Ah, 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 ah. Mirë, Loke, a po çohesh, veç pak, bëjmë një bisedë vogël. Biseda? Po. E bre? A po ma shti qatë farë, jastako. Po, qe po ta shti. A me shpak ngrena, ka dalë për ngrena, qa është? Oj ti, motra, të ku marrë për me këtu, ti, që një maj... A heq më presoj se më shpërtu... Ajde mos këm qaj një maj në kësojna që. Alloj, nuk kanë doktor as faj hiq, se motra e budallis doktorin, doktori kërkërshon, shkaj njëri. E pre, ah, ah, zoti ju vraftë. Mos u merr me ta se ka Ja po merrna me ty, Se kom si lejlek, ti trullives, marros mu injeksionin pa lidhje, e më qënë atje të veni. A, marova. Në gjë, sa ja ka, drejtori ka për të njofë shumë probleme, së më... Kështu, analizat nuk kanë dalë edhe keq, po më nej, mirë keq, jo, bash mirë keq, Kështu, sheqer ka dalë pak sheqer? Ka dalë sheqeri, a? Po, pak, po. Ka dalë edhe pak kafja? Edhe kafja, a? Po. E kom ditë. Tash, pi presim edhe analiza tjera dhe përse që... Analiza tjera me dalë edhe gjezja dhe... Ani, ani. Ani, ani. Ah. ah. Amo, ndëgjo hallë, simas këtyne rezultateve të analizave, ti nuk guxon tash kurgja që ka ka të baj me brumin. Kurgja, as pita, a? Jo, normal, as pite, jo, jo, do thotë gjithçka që ka ka të bëjë me brumin, ti nuk guxon të hangsh kurgjë hiç. Pite me rreth? Absolut hiç. Pite që me jo? Jo, jo, hiç. Vëlla veç makiato po të mungon. Ta pi një? Ha, lumet na, lumet na. E që, vazhdojmë, që kesh të treguar. Do të thotë, gjithçka që ka me brumin, ti nuk guxon ta shtish në gojë, absolut. A, me to. Me brumin? Me brumin gjithçka që ka ka... Laknur hiç. Po jo, dëgjom, çka ka të baj me brumin, s'guxon ma. Bile petla, petla. Pak që aty dy tri copa? Jo, hallë, po të tham, do të thot kushtimisht nuk ka kurgjë. Edhe mishnat, as mishin e kuq, as mishin e bardhë nuk guxon me Kurrë hangër. s'i kom hongër atë dyja. Pse s'i ka hongër? Se s'kom pas. Aha, aha, Jo. s'ke pas. Kurrë. Ja. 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 Mirë, do të thot ti brum nuk guxon me shti n'gojë, se po shkoj për marr analiza tjera. Doktor. Urdhë. Pite me mish kështu po me res. Po jo bre hallë, po të tham jo, çka Okej. ka të bëjë me brumin jo. Okej. Doktor, Urdhë. krelon me duqa? Pak, a din ka i dyq, ka i dyq. Kur gjë që, okej, më falë, më falë, kry, e kry. A kuptum? Po, kuptum. E mirë. Doktor, fal, fal, po zot. Urdhë, urdhë. A din lakuma, lakëm. Pe i brumi po s'ka tjerë të shta? Po jo bre, hallë nuk guxon kurgjë Po i që brum s'ka. af kurgjë. Hiç, brum kurgjë. Po kry. Bile pak për pesh, bre, a din. Ha. Mirë, unë un personalisht, unë nuk t'i ndaloj more ti ha, po mas dy dite ngërk, Me hongër për pesh ngërka? ngërk valla. Le bre që sa vjet kum hongër për pesh se s'kum gur, e tash ngërk me një herë. Mi, atëherë për me ha. E më tra mas guze me hongër. I motra jo të guxon, ajo s'ka. E pse më tra me guxune me mollës guzej? Oj hall, po ti e ke sheqerin, ti je smut, motra jote nuk është smut. Qysh më në sheqerin e djelë të më të të ble sheqer çdo muj? Okej, ke, doktor, qashtu që shtu shte? Do të thot u kuptu me brum na kurgjë. Bile në ranë, të li. Diqa, diqa, kom përpjetu kësy, a je mirë? Po, përpjetë, se kur e qej ko me përpjetë, më shlirohet që të. O, diqa, diqa, knej, këquësh e këcen. Vallon, mirë je i hollë, po qysh këtë e shpia? Mirë jaj që ka me të morë. Se ja ki me qitë, ja me ashtë ki me qitë. S'po të vjen morë e kom cili i lek. Që veç që bile pak. Pse i hollë, tash si vera, po duhet pak, mi qitë edhe komt. I qetë vallahi. Po vallahi i qetë, i qetë se i ke hetu e t'jem të urtë. Se pasha zotin të rrethi që shtojnë autobusët e shpia. Ajde, ajde. Oh, I ke qëllue, i ke qëllue, djelë të urtë më tona, se vallahi, kish po burr jam, kish pa lu dikën. Ah, ah. Ta merr menja që s'më ka po burri jot mu. Bre zoti e vraftë keni bo, keni bo spitalin, se çiftja jote, në emën tonit ta i folin shumë se doktorët janë të mirë, se vallahi i çfarë sëmundje i shërojnë doktorët tonë, as në Amerikë, as në Gjermani s'munësh. Po çiftja jote që e bën sollën dulimi këtu për putrën drejt që ta hapë. Oj, hollë, boll mirë. Oj, hollë, a don të të edhe ty pak. Ah, no. Ah, no. Ah, no. Kësha? Ja, këne jam. Kësha, mej? Kësha? Djali migje. Kush të ma thirret? Ja, kush? Ajo, kësha? Ej, qysh je vjerë? Darte. Qysh je non? Nam A je që shjeti, mirë? nam që Qysh shjeti, je? nam A që je mirë? shjeti, ti A je shtrengu hiç? Që për çfarë shtrëngumi ma kanë shu bërmokat krejt. A thua? A valloj. A pe dëj 13, ta shtrengoj pak. A valla, 13. Qysh A, je? ti Mirë, të fola, qysh ka me konë, me të dhimt, prej qafet e fushkësov si pianist, tër, tër, tër. A thua? Po, va, nona, po, A s'po ta mona? A? S'po ta mon hiç a? Jalla, ma ka lëshu e shtash. Qysh je? Mirë. A je A je mirë? mirë të shpia? Po, po, mirë, Shpretin keqe. e rryme sa keni nalë. E po, nxerre. Pjerde ta e keni lëshue. E po. Te pia ta e keni la. Po bre dhe pak kemi Me si lo. le fëmin me pi dohën mas pije se kollin kashte. O, këqyre smujën tone. A? Këqyre smujën tone ti. Ah, Oh, ah, A po nërë? ah. Apo ki temperaturë? Ja vllai kushtet e mira. Faleminderit për doktorin se erdh, e mi kallzoi analizat, e mi kallzoi të natë mirat. Veç më ka bo si që kje që me konë sa më pa shkel, bre zoti e vraf, qëria kam, kur kam u martu. A që ke gjon venin ma të mirin, pa të Po kallzoj. thua? Po, sa të të më luta, se që ke qështu, a, ke në Zvicër djali me firma me krejt që ke merr. Ti e Që di. ke merr, Hajt bre non. ke merr. Allo. Hajt se gat Se ke me jo, jetu se dhe ti, lojta, gat më stanin. Qëria më ja Inshallah shkon se sa Motër s'po na medicinale, iPhone-in po më bo doktoresh kjo, ta blen aeroplanin, ta blen. Apo të me hongër diçka? Je, se ma ka ndalu mjeku. Humër që të kifte se të mira i kum qitë Mira ma tybe. ka ndalu mjeku, s'mej. Apo dhe i banone. Në kë më i bre se ma ka ndalu mjeku, sa aty s'bë kur që me hongër i thash, a bën me hongër çarshof, a qebe. Kërkoj e bre pak. Në kë më i bre se ma ka ndalu mjeku. E ho une. Ku po vjen njeri në këtë spital, po thu se këtë dyja ja janë smut. A ku po del njeri të kryqi lipjonit, po thot njeri që këtë shnosh ka kanë. Ej, Dardane, po shi shumë pe han. A, normal, Po më do, kështë që s'kom hongër banone në jetën tem. ta ka ndalu mjeki. Nuk ma ndale edhe krejt, tani gjithë më është në hongër. Po, a? A pe pravo pak. Na, na edhe i tim, edhe i tim. Oh. E me se kush... Jetë ka vëzhjekje. Sofi, a pe do dhe ujë. Po qa more këta? Për ujë gjoma të tjerit. Po të në, të në një. Edhe një? Ja ma. A pe do komplet, a vish kry biber. E me një të ndalon mjeku që... Ha. Po zemër, s'ki nevoj hiq mo mërzi Ka me ardh koha, kur një fjalë temën Kemi pritë tash hajni banane Se u lypi për qinane Tash një e vetëm mire ku ta rriti menin tane Po ma han zemër, kur telefoni po ma mshelni Qysh benin vetën tash? Mos! Qe? E doktori! Hall, atë të hongër. Po hëngër Dardane, thanë më stalo vetën se... Ke, a, a, je valloj dio, me djoni kesh të fulë snap. Po dar, Dardonja nuk desoj hall, des ti, se ti nuk u të me hongër këto, Dardonja le të hanë. Ko le des ka dek se ndërbjerë, se mos me dek Qere? këte. A tu Je je veç tetin? me djoni kesh të fulë snap, aty pak. A ki mo? A tua pe dëna? Me, me pak, me se ka ka Po shumë mirë. që le 4-0 kokudin. Doktor. Mm. A mirë. A po do mja lok pak. Jo, është mira këka. Që ta qeli une? A dhe Po, shpeke të grua? bën banone më. Haje, haje. O, Sofi. O, Sofi. O, tesni, tesni. O. Veç një herë, ki me ndru me një herë Ta ma mesin në kave ti e pjen e benzin Që ma djeg çdo prodon Qakun ma ben Tash hajni bananet edhe pjeni qajnane Tash një e vetëm mirë ku ta rriti menin tane Po më sillet, po dridhet, po më lidhet gjithçka Pse pare A pe nuk hani kam, po më banane? thonë që s'jem kërka Tash hajni bananet Ajo, ajo, se hanë. A, Doktor, Hë? doktor, qu, qu, doktor, Po s'ka më e lesë mirë, Sa mirë, doktor. po shumë mirë. A, non. He, Sofia, po të merr gjumja? Qa ki? Sofi? Qa bo, qa bo? Doktor, Qa bo? Qu më ljet banone? Qa bo? Ko, jo, unë s'kam faj, vado, jo ty be. Ja, unë nuk kam Ty be. faj kuqo. Ty bason e s'kam faj Ja, që ta ty ujë be. pja marr. E, thash. Je, vallohi, s'kam shka i bajn. Ha? Oj, hall, a e bojna një selfie? Hajde, hall. Mos u dorëzoni kurr, edhe që jeni pak smut punë e madhe në spital. Jap një zër, përsonu, mos u dorëzoni se doktori thot mos ha mos ha. Ha, sot mundesh na edhe ashtu si shqiptar, kush s'kena pas me hongër. Mile na kanë ardhur kushtet pa hojna.